Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, sonte në 45 minuta do të flasim për atë që mund të cilësohet pa frikë intervista e javës. Në fakt, Gazeta Shqiptare.com për 2 ditësh ka botuar një intervist me Zulfie Haklaj, motre e vëllezërve Haklaj, dhe që pa dyshim kanë gjallë mjaft interes edhe në opinionin publik. Ajo bën fajtor për vrasjet ndaj familjes së saj, kryesisht ish presidenti dhe ish kryeministri Berisha, por ka folur edhe për vrasin e shekullit, pikërisht vrasin e deputetit Azem Hajdarit dhe rolin e vllajt e saj Fatmir Haklaj. Një nga gazetarët, për të mos thënë gazetari që e njeh më mirë nga gjithë këtë histori, historinë e vrasjeve serial në Tropoj, po edhe personazh Zulfie Haklaj është gazetari Artan Hoxha, të cilin unë kam sonde të ftuar. Artan, faleminderit që pranove ftesën për qenë pjesë e 45 minutave. Po, faleminderit juve për ftesën. Ne do kemi mundësi të ndjekim edhe pasazhe nga deklaratat e intervistës së Zulfie Haklaj, por le ta nisim fillimisht me pyetjen kush është Zulfie Haklaj? Si e ke njohur atë? Atë sigurisht që në çfarë peshe ka kjo në fisin Haklaj, që është një fis i madh, po fatkesish i përgjysmuar gjatë viteve për shkak të vrasjeve. Atë duhet të kemi një gjë parasysh. Domthonë, fisi Haklaj është një fis shumë i madh. Por duhet t'i selektojmë gjërat. Dhe fisi Haklaj përfshin shumë familje. Duhet kemi parasysh që bëhet fjalë për një zonë në veri të Shqipërisë, ku sigurisht tradita, zakonet e tyre pra kanë një tjetër kontekst në mënyrën se si ata përkufizojnë fjalën fis. Në rastin konkret, më besoj që termi që ishkon më mirë është familjes Haklaj. Po. Sepse në rastin konkret kemi të identifikuar saksisht një familje, ngjarjet që kanë ndodhur atje, personazhet që janë përfshirë në ato ngjarje dhe pastaj si u zhvilluan, si u zhvillua historia më vonë. Sigurisht intervista, unë kam qenë kurioz për ta lexuar. Ne kam lexuar pjesën e parë dje, po ashtu edhe pjesën tjetër që ka vazhduar sot. Sigurisht që është interesante pjesa që flet për herë të parë një personazh që nuk ka folur më parë për media. Nuk ka folur sepse edhe ashtu e ka gjykuar, nuk ka parë të arsyeshme domethënë të flasi, po edhe për shkak të pozitës. Keni parasysh që është një nga 10 njerëzit më të kërkuar nga policia e shtetit në Shqipëri. Po ashtu është. Edhe sot e kësaj dite që ne flasim. Kësaj dite është tek 10-ja, nuk e di, mund të jetë në krye të top listës. Është 10 më të kërkuarit, përveç se është tek 10 më kërkuarit, është e shumë kërkuar. Kur është vendosur në këtë top listë? E shumë kërkuar edhe për shkak të urdhit kërkimit që Shqipëria e ka dërguar zyrës qendrore të Interpolit në Nyon, edhe për këtë shkak edhe Interpoli e ka në kërkim me pull të kuqe që zakonisht do të thotë që janë persona më të kërkuar në botë. Ka po thojë të njëjtin kriter kërkimi siç e ka patur Bin Ladeni dikur, ose siç e kanë trafikantët më të mëdhenj sot ose terroristët më të mëdhenj sot. Pra, zyrtarisht statusi që gëzon Zulfie Haklaj është i tillë, është njëri shumë i kërkuar në Shqipëri, i dënuar në Shqipëri me maksimumin e dënimit që parashikohej për gratë nuk ka patur burgim përjetshëm, ka 25 vjet. Po. Deri pa u bërë ndryshimet në ligj. Po. Pra ka qenë 25 vjet, pastaj kalon në burgim të përjetshëm. Në çfarë është dënuar ata? Nuk duhet me saksi tani, por do të jetë mbas vitit 2004. Po. Domthonë diku nga viti 2006 ku kanë filluar proceset. U përshpejtuan proceset, patëm një ndryshim të rotacionit politik dhe u përshpejtuan proceset edhe ndaj pjesëtarëve të mbetur të familjes Haklaj. Zulfia në fakt është një nga 7 fëmijët e familjes Haklaj. Është motra e vogël. Po. Jan 5 vëllezër, ose më sa kanë qenë 5 vëllezër edhe 2 motra. Po. Nga vëllezërit jeton më i madhi prej tyre, Hamdi Haklaj. 4 tjerët, Fatmiri, Halili, Ylli dhe Shkëlqimi, janë vrarë në atentate të organizuar në tyre. Më ditë çuditërisht janë atentate më spektakolare që kanë ndodhur në Shqipëri. Edhe pse kanë ndodhur, do të thëmë, para viteve 2000, janë shumë spektakolare, si ngjarje. Pra do thotë që nuk ka qenë atentate të organizuara thjesht nga një hasmëri e zakonshme. Që të realizoje, do të atentatet të tyre për masave, do të së pari do të kishe mundësi të mëdha financiare, duhet kishte burime njerëzore, duhet kishte qitës të trajnuar shumë mirë,
kemi vrasë me sniper që është bënë një distancë e madhe dhe nuk e di dhe sniperisët e repartit special ka Shqipëria janë të aftë të realizojnë një qitje me aq precizion një distancë aq të largë sa është ekzekutuar Yuli Haklaj ose atentati që është bërë ndaj Fatmirit dhe Halil Haklaj ku mbetën në 4 gusht 99-s, po ashtu është minuar gati 1 km rrugë. Është një ngjarje që më sa kujtoi një prokuror antimafis italian ku ardhi këtu, ka qenë prokuror i Palermos, edhe në momentin që e kemi pyetur si është ekzekutuar Giovanni Falcone, ku e kuptojnë gjithë që ju vendosën 500 kg. Poshtë autostradës. Tritol poshtë rrugës që lidh aeroportin e Palermos me Palermo, pra në Kapaçë. Qytetin, po. Dhe ai tha lëreni Falcone, tha, sepse mafia aty vendosi tha 500 kg tha poshtë rrugës. Kur nuk arriti të realizonte këtë lloj atentati tha që u bën Shqipëri. Ishte një minë disa minë të telekomanduara në distancë dhe të shpërndara në një distancë të madhe me idenë që të mos kishte vetëm një shpërthim. Po të kishte disa shpërthime që duke patur parasysh që Haklajt në atë kohë lëvizin me makinat blinduara, ata mendonin që masit i shpëtonin në shpërthimit parë, kishin mundësi dhe për atentat për shpërthimet e tjera që të i ekzekutonin përfundimisht. Në fakt kështu ndodhi, shpërthimi i parë në 4 nëntor, pse do ta sqaroj pak më vonë, në 4 gusht të vitit 99, nuk dëmtoi fizikisht askënd, thjesht dëmtoi mjetet e blinduara. Por duke mos menduar që aty ka dhe mina të tjera, ata dolën nga makina dhe pastaj ran pre e shpërthimeve të tjera. Megjithatë jemi tek Zulfia. Pra, ajo është motra e vogël. Motra e vogël, motra po, e 7 fëmijëve. 7 fëmijëve. Më i malli pra, dhe e vogla jetojnë. Pra, ata nga 7 fëmijë sot kanë mbjetuar 3. Po. Është vllai i madh Hamdiu dhe dy motrat e madhja Aisha dhe e vogla që është Zulfia. Aisha mos gaboj jeton në Shqipëri apo jo, është larguar dhe? Ka dikur mos gaboj ka qenë ka jetuar në Tiranë apo jo si edhe me profesion mësuese. Edhe ajo ka një histori të shumë interesante. Aisha ka qenë në Tropoj deri në vitin 2005, pra kur zhbër rotacioni, pra nga e dorëzoi pushtetin e majtë e mori djatha, ka qenë aty drejtore shkolle, pastaj ka ardhur në Tiranë, në momentin që ka ardhur në Tiranë, kam patur edhe vështirësi, sepse në pushtet kisha ardhur qeveria e ish-kryeministrit Sali Berisha, i cili ishte kundërshtar haptazi i tyre. Pra, tani, fati i kësaj familje është e lidhur shumë ngushtë me politikën shqiptare, me djathën dhe me të majtën? Për fat keq, është lidhur edhe me ndryshimet politike, por në të vërtetë nuk duhet ndodhte kështu, por ka ndodhur kështu. Që ta sqarojmë këtë pjesën, mos i kthejmë më pjesën e Zulfias. Zulfia është motra e vogël, është fëmijëve. Ajo ka nuk ka qenë, domthonë, masi ka qenë fëmia më i padukshëm mes të tjerëve, sepse edhe për shkak të statusit ishte femër, ishte motra e vogël, ishte në shkollë, ajo ka qenë mësuese në poshtë lagjes ku banojnë Haklajt, në fshatin Kërnaj, në fshat tjetër Babin, jo më shumë se 20 minuta në kam. Në profesion mësuese. Kjo ka qenë mësuese, mësuese fizike, se kujtoj dhe ka marrë shkollën e lartë në Tiranë, ka marrë shkollën e lartë dhe ka qenë rezultate shumë të mira. Në qartë. Në fakt të çuditse të gjithë fëmijët e morëm Hakle, pra, kanë qenë të shkolluar, kanë qenë profesionale, inxhinier, farmacist, një kishë mbaruar akademinë e arteve, dy tjerë kanë mbaruar për pra kanë qenë mësuese, dy vajzat, vllai i madh ka qenë agronom, pra janë të gjithë të shkolluar, nuk kemi të bëjmë me atë që ne ndeshim rëndom me njerëz që nuk kanë zakonisht nuk kanë arsim, përfshihen në histori kaq të rëndë. Megjithatë, kjo ka qenë njeriu më i pa ekspozuar. Sepse thash ishte motra e vogël dhe më tepër ka qenë në banesë edhe në merrim me punën, me mësimdhënien, pjesa tjetër kryesisht ka qenë në banesë. Nuk ka qenë e njohur në Tropoj. Domethënë ndryshe nga motra tjetër që ishte një personazh i njohur për shkak të ishte mësuese, ishte drejtore shkolle, në atë kohë bashkëshorti i saj ka qenë edhe kryetari i Partisë Socialiste, ka qenë punonjës në muzeun e qytetit, muzeun historik të qytetit të Baranësorit, pra Zulfia ka qenë e aneksuar. Për herë të parë emri Zulfias është bërë publik dhe është njohur, domethënë është për shkak të ngjarjes që ndodhi në prill të vitit 2002 në rrugën qendrore të qytetit Baranësorit. Prill 2002. 2002 që lidh gjykatën e, besoj 2 prill duhet të jetë qendri 2002-shit, lidh gjykatën e qytetit dhe prokurorinë me muzeun ose me hotel turizmit.
Pra është, ajo është rruga kryesore në metropolë, së paktën ka qenë në atë kohë, sepse ka ndryshuar sot edhe për shkak të këtyre projekteve të rilindjes urbane, ka patur disa ndryshime edhe në qytetin e Bramsurit. Ka shkuar rilindja edhe në metropolë. Ky është rasti i parë. Unë herët e tjera nuk e kam parasysh këtë imazh, thjesht më kanë treguar që është kjo është motra e vogël, por ishte vërtet një personazh i tërhequr në atë jetën e vet, domethënë ishte krejt ndryshe nga ajo që ndodhi pastaj. Dhe ajo që ndodhi në 2002-shin e ekspozoi dhe nga një moment e mbrapa emri i saj u lakua në atë kohë nga mediat, u lakua politikisht, pati njëkohësisht në njëra palë mori në mbrojtje, palë tjetër e sulmoi së tepërmi. Patëm një proces gjyqësor i cili ishte edhe i problematik. Por gjithsesi në fund të procesit gjyqësor vendimi që u dha ishte vendimi maksimal që jepej për të dënuar femra ishte me 25 vjet në mungesë për vrasjet të dy personave dhe plagosjet të dy personave të tjerë. Pra kush janë? I kemi i mban mend emrat e po në atë ngjarje është vrarë Rasim Lumneshi dhe Ilir Gusturani dhe janë plagosur kryetari i gjykatës përsa kujtoj i të Bramsurit dhe gjyqtari Kujtim Dusha dhe një person tjetër në vjen ndërmend, por ndavoli nga 10 persona. Dhe ngjarja ka ndodhur në një lokal që përsa kujtoj e kishte një punonjës e policisë kriminale, inspektori i policisë kriminale, që qenë në vit të drejtë jo më shumë se 60 metra nga hyrja e komisariatit të Bramsurit, po është në kur shkon drejtim gjykatës, është në krahun e majtë, është sipër, sepse krahu i majtë i shtitores nuk është në nivelin e rrugës. Por është në formë skarpate, është e ngritur, edhe ka dhe një resht me pisha, për edhe është një, është si për, ka një pozicion dominus me atë që quhet rruga kryesore. Pra kjo ka qenë ngjarja që ka ekspozuar Zylfien. Ma di që në momentin e parë, emri nuk ishtë shfaqur Zylfie, është personifikuar, do ma ishtë dhënë vendosur emri Shota, edhe për shkak të gjestit, firmesuar, vendosur Shota e Hakleve dhe më zhdash dhe moqë të sqaroj që shikoj se emri vërteti sepse në Hakle ka pat në atë kohë vërtet edhe një vajzë që kishte emrin Shota. Mirë, tani, sepse besoj kjo intervjis ka patur, ka ngjallur mjaft interes dhe do doja të futeshim pak në detajet e intervjisës, ti e di se ke punuar në gazetë dhe po thuaj se edhe sot edhe dje gazeta po thuaj se është shitur që në orët e para të paradites, pra ka interes jashtëzakonshëm për këtë historinë e Hakleve në raport me Berishën, kështu që le të ndjekim një pjesën e parë pra të rrëfimit të Zylfie Hakleit dhe më pas rikthehemi për ta komentuar me Artanin historitë që kanë përfshirë këtë familje me ish presidentin dhe ish kryeministrin. Zylfie Haklaj, motra e Shkëlqim, Halil, Ylli dhe Fatmir Haklaj të vrarë në Tropoj, thyen heshtjen, duke dhe një intervjis ekskluzive për Shqiptarja.com dhe Report Televizion. Një rëfimi dorës së parë nga një dëshmitar e rëndësishme ngjarjeve të pas viteve 90 në Tropoj, kompleksja e politikës dhe interesave për pushtet, prodhoi 200 viktima. Që prej vitit 2002, kur Zylfie Haklaj së bashku me familjen emigrua në Suedi, ajo asnjëherë nuk ka pranuar të rrëfej se çfarë ajo din, jo vetëm për vrasjet e katër vëllezërve, por edhe për kulisat politike të atyre viteve, të cilat përgjakën jo vetëm fisin e Haklave, por edhe qindra persona të tjerë. Në këtë rrëfim të parë dhe të pa precedent, pas 16 vite heshtje, Zylfie Haklaj bën fajtor për vrasjen e vëllezërve të saj dhe përgjakun e derdhur në Tropoj vetëm një person, ish presidentin dhe kryeministrin Sali Berisha, për të cilin thot se të gjitha vrasjet kishin vetëm një motiv, marrjen dhe mbajtjen e pushtetit me çdo kusht. Si pasaj, veprimet e Berishës janë mesjetare të ndodhura në kohë moderne. Në fillim të kësa interviste, ajo flet për heshtjen e institucioneve shtetërore, për të vënd për para përgjegjësis organizatorët e vrasjeve në Tropoj. Pas vrasjeve të vëlezërve tanë, ne kemi bërë denoncimet tona në prokurorinë e Tropojës, por çështjet tona janë mbyllur pa u hapur fare, sepse prokurorët e autorizuar të Saliut nuk ishin të interesuar dhe nuk mund të zbardhnin vrasjet tona, sepse shteti ishte implikuar vetë me këto vrasje, ndaj shteti nuk mund të heton të krimet e veta. Zylfie Haklaj shpjegon më tej mekanizmin e vrasjeve. Saliu organizon të vrasjet tona duke bërë një kombinim të mirë shtetror, prokurori, polici dhe vrasës, ku të gjithë shpërbleheshin me postet e larta dhe shuma të maj me parash. Kriminelët ndiheshin shumë të sigurt për veprimet e tyre kriminale të cilët realizonin dhe dëshirat e tyre private.
Kjo do thot se ai vuajë në dispozicion e tij privat gjithë makinerinë shtetërore për të shfarosur gjithçka që kishte të bënte me ne. Por përse ka shumë të vrarë, përse ka qenë intriga dhe gjak i derdhur, ku mendohet se ka një bilanc me 200 persona të vrarë në Tropoj, Zylfia Haklaj i jep këtë përgjigje. Kjo që ka ndodhur në Tropoj është sa e dhimbshme, po dhe aq tragjike. Është më së vërteti që shumë tropojan janë vrarë, ku thuhet se numri i tyre është rreth 200 persona. Por vallë, pse ka shumë tropojan ku numri i banorëve aty është i vogël? Kush është shkaku i këtyre vrasjeve në një qytet kaq të vogël? Kush e hodhi gurin dhe fsheu dorën? Kush përfitoi nga këto vrasje? Kush përçau dhe sundoi? Të zbardhen të gjitha vrasjet në Tropoj dhe të gjendet arsye vrasjes së bijve tan. Saliu e ka vrarë Tropojën dhe i ka përdorur vrasjet për pushtetin dhe interesat e tij karrieriste dhe private. Për herë të parë në këtë intervistë ekskluzive, Zylfia Haklaj tregon si filloi konflikti mes dy familjeve Haklaj dhe Berisha. Saliu është njëri që na shau, na vrau dhe na nxorri dhe nga varret. Ai njëri na përzuri nga trojet tona shekullore dhe vazhdon të lakoj emrin e familjes tonë, në një kohë që pas vrasjes së Azemit, ai nuk na lakonte emrin, pavarësisht se dihej që Fatmiri e kishte kryer aktin, kurse tani ai na akuzon publikisht pa patur asnjë bazë apo dëshmi për një gjë të tillë, se shpërblem njerëzit për t'u kundërvën Saliut. Në vitin 1997, kur Kosova martire po përgatitej për t'u kundërvën makinerisë serbe në tokën mëm, organizohen firma piramidale dhe hapen depot e armatimit. Në këto rrethana, Saliu, duke parë se pushteti po i rrezikoi, kërkon mbështetje njerëzore nga veriu i Shqipërisë dhe pikërisht nga Tropoja. Qëllimi i Saliut ishte të përdorte veriun kundër jugut për të realizuar qëllimet e tij të mbrapshta. Në këtë kohë, kryetari i komitetit të shpëtimit në Tropoj ishte vëllai ynë Fatmir Haklaj, i cili nuk u përgjigj thirrjes së Saliut, që në atë periudhë ishte ende presidenti i vendit. Fatmiri shprehej se: "Në qoftë se kanoset siguria kombëtare nga pushtuesit e huaj, ne do të jemi të gatshëm në çdo kohë." Dhe këtu mendojmë ne se Saliu ka arritur në përfundimin, se ne duhet të zhdukemi nga faqja e dheut, ku lufta e tij vazhdon ndaj familjes tonë edhe në ditët e sotme. Si lindi konflikti dhe cilat ishin motivet e asmërisë mes familjes tuaj dhe familjen Hoxha në Tropoj, dhe kush ishte personi që përfitoi nga kjo asmëri? Në shtator të vitit 1997, plagoset Azem Hajdari në parlament, ku Saliu organizon protesta në Tropoj dhe pastaj ato do të pasoheshin në të gjithë Shqipërinë, ku qëllimi i tij ishte të shfrytëzonte situatën për marrjen e pushtetit. Fatmir Haklaj nuk lejon që protestuesit të thyen dhe të shkatërrojnë në një qytet. Ju kërkon caktimin e një sheshje për organizimin e protestës në mbështetje të Azem Hajdarit. Drejtuesit e protestuesve nuk i bindën kërkesës së Fatmirit, por Fatmiri në këto momente ju premton se do të lidhej me ministrin e brëndshme dhe do t'ju kthente përgjigje. Drejtuesit e mitingut, ku ndërta ishte dhe Haki Hoxha, nuk presin përgjigjen e ministrisë së brëndshme, por vazhdojnë protestën. Fatmiri ju kërkon edhe njëherë në mënyrë paqësore që të ndalin protestën, e cila po zhvilloi në mes të qytetit dhe në kundërshtim me ligjin, ku po prishej qetësia publike. Fatmiri del turmës përpara dhe ju kërkon zbatimin e ligjit, por ata përsëri refuzojnë. Këtu Fatmiri humbet kontrollin dhe i qëllon një ndër drejtues të mitingut, i cili quhet Haki Hoxha. Kështu shpërndahet protesta dhe hakamarrja do të vazhdonte mes nesh, pavarësisht se frutat do të haheshin nga Sali Berisha. Saliu, duke u bindur që Tropoja po dilte jashtë komandës së tij dhe pengesa kryesore ishin Haklajt, ai nuk humbet kohë, por planifikon vrasjen e shkëlqimit për të goditur dhe Fatmirin. Çfarë ndodhi më pas? A pati ndonjë nga antarët e familjes tuaj takim me përfaqësues të familjes Hoxha apo çe rivijoi? Në të vërtetë nuk ka patur asnjë takim mes përfaqësuesve të dy familjeve dhe si pasoi ky rast u shfrytzua nga Saliu për të vazhduar vrasjet seriale në Tropoj duke vrarë shkëlqimin. Si kundërshtarin e hapur ndaj tij në mitingun e datës 22 qershor 1997, sikur të ishte hakmarrje private, duhet të vritej Fatmiri, por duke e pranuar krimin dhe arsyen e krimit. Kjo ishte një pjesë e rrëfimit të Zylfia Haklaj. Tani besoj edhe gjatë karrierës tënde si gazetar, kur ke trajtuar emisionin Xhungël, pikërisht vrasjet në Tropoj, ke folur për këtë hakmarrje ose për këtë armiqësi mes dy familjeve Haklaj dhe Hoxha. Kjo ka qenë zanafilla e këtij konflikti apo politika e shfrytëzoi këtë konflikt? Unë duhet të i rikthem shumë sepse është një unë duhet të quaj sag e që ka ndodhur atje. Në unë më zhdashur i kam diku për 10 vjetë radhë në gjarit në Tropoj, derisa bërat serialin
në emisionin Jungle, që sigurisht përmbledh të gjithë ngjarjet kryesore, sigurisht dhe ai nuk e ka të gjitha ngjarjet, por unë jam përpjekur që të përmbledh aty ngjarjet kryesore dhe sigurisht të sjell argumenta, të sjell fakte se çfarë ka ndodhur, pse ka ndodhur, kush fshihej mbas atyre ngjarjeve që vrasjeve që mos kanë ndodhur në Tropoj, kush ka përfituar prej tyre dhe pse ato ngjarje nuk janë zbardhur dhe nuk do zbardhen kurrë. Pra zyrtarisht, domethënë më vjen keq po them të njëjtën gjë që e kam thënë para 20 vjetësh, para 10 vjetësh, edhe domethënë tani po e them sot dhe jam i bindur që kështu ka përshkuar. Edhe me sistemin e ri drejtësisë nëse do na ka përshkuar, sepse që të hetosh të zbardhësh çfarë ka ndodhur në Tropoj, duhet së pari një herë duhet një vullnet politik për ta bërë, së dyti duhet të kesh burime njerëzore që ta bësh, duhet të kesh hetues, prokuror, të vendosur oficer policisë gjyqësore, të vendosur për ta bërë këtë gjë, që të kuptojnë se çfarë ka ndodhur, të pa, si të them, jashtë interferime politike. Duam, zduam ne, sepse ne gjykojmë sot dhe njerëzit sot shkojnë Tropoj dhe shikojnë që është një vend ku lulëzon turizmi, shkon në Valbon, shkon në Dragobi, vetë qyteti ka ndryshuar, i Bajramsurit, u thonë në Traget, pra është një destinacion më të mirë. Dhe një nga qytetet më të qeta, le të themi, por për sa i përket sigurisë dhe rendit publik. Absolutisht, por para jo më larg se para 10 vitesh, unë duhet njoftoja 3 ditë para në Valbon që të na bënin buk për drek, por nëse kisha zval celulari, ka qenë celular që i të varur në një pemë atje. Nuk ka patur zval celulari dhe argëtimi i vetëm që kishim ne është vendosëm disa shishe plastike në zallin e Valbonës dhe të bënim qitje me Kalashnikov, sepse aty nuk shkon askush. Pra aty rrinin vetë dhe unë shkoja sepse aty rrinin persona në kërkim. Ku si të razon të njëri, sigurisht Valbona ishte po ka që një oaz i qetë për njerëzit në kërkim. Po ka që bukur sa është sot, por bitës ka qenë akoma dhe më e paprekur, por nuk ka qenë Tropoja i zonë turistike në atë kohë, sepse ka qenë një zonë me shumë ngarkesa ndaj. Do të kujtoj që kur seriali i ngjarjeve në Tropoj ka të bëjë shumë edhe me zhvillimet që kanë ndodhur. Mos harroni që Tropoja ishte kufiri me ish Jugosllavinë e vjetër, ishte kufiri që ndante dy troje shqiptare, Shqiprin nga Kosova. Ngjarjet kanë ndodhur kur po përgatitej terreni për luftën që ndodhi Kosovë. Dhe është folur shumë për trafik armësh. Absolutisht. Është pra, ngjarjet kryesore në Kosovë kanë qenë 97, 98, 99, derisa hynë trupat e NATO-s dhe në qershor të 99-s kur Kosova u çlirua nga trupat serbe, vetëm brenda 3-4 muajve u mbyll historiku kryesori i Tropojës. Domthonë, deri aty Haklejt ishin u duheshin të gjithëve, po nga një moment e mbrapa të gjithë kishin problem të madh dhe prandaj historia shkoi në këtë formë. Duket sikur njëra palë për socialistët kanë qenë ose të majtët kanë qenë mbështetje të Haklejt. Në fakt Haklejt u kanë bërë shumë herë punë të majtëve atje. Por në fund eliminimi i Haklejve, i Fatmirit, më sapë, është vendosë një takim që është bërë jo më larë nga vëndi ku ne po flasim. Për takimi i famshëm, e ka përmendur disa herë dhe i Zeta Gjia, pa dhënë shumë detaje. Po, se kemi marrë... Ekziston ajo takimi i Rognerit? Takimi i Rognerit edhe mua më rezulton që në atë takim është njëra palë ka kërkuar leje dhe ka ofruar pra garanci që nuk do të krijoj trazira në Tiranë me të vetmin kush që t'i ketë duart e lira në Tropoj, ndërkohë para tjetër ka hequr dorë nga mbështetja, pra ka ofruar panshmërinë atë histori. Pra thjesht nuk do të përzihen atë histori dhe prandaj në atentatet që kanë bërë Hakleve në një pjesë të mirë të tyre rezultojnë pjesëtar të forcave speciale, ish troproja i kryeministrit apo i personazheve të rëndësishëm në kryeqytet. Pra, atje nuk ka qenë thjesht një çështje hasmërie, ka qenë interesa shumë të mëdha. Ngjarjet apo thuaj që familja Hakle u kthye në çështje shtetërore? Ku u bë bashkë, po thoni, edhe opozita edhe mazhuranca asaj kohe? Do të keni parasysh që thash situata ku janë zhvilluar ngjarjet, pra shkret ndryshe nga çështja sot. Po. Së pari, Hakle kur ka ndodhur ndryshimet politike, po, ka qenë mbështetës të Partisë Demokratike, të së djathtës. Pastaj ka ndodhur një ngjarje në malin e Shkëlzenit, ata kanë parë edhe zhvillimet që ndodhin në Bajramsuri, kush u vënë në krye të PD-s aty. Dhe kjo ka bërë që ata të ndryshojnë qendrim.
Por shkëlqimi është nga themelusi, shkëlqim Hakle që vllai i parë i vrar në pritjen e qafluzës. Themelusi i Partisë Demokratike. Është një nga parët e Partisë Demokratike aty. Ka qenë pjesëtar. Duhet pyet si lini konflikti me Berishën. Kanë qenë mbështetës fillimisht, kanë qenë mbështetës të Partisë Demokratike. Pastaj me kalimin e kohës, për shkak pozicionimit politik, do të kemi parasysh që Tropoja ishte njëkohësisht vendlindja e presidentit. Të asaj kohë, Sali Berisha ishte një president autoritar, i pari president post-komunist. Së dytë ishte vendlindja e Zemajdarit, që ishte një nga lidrit kryesor të ngjarjeve të viteve 90, dhe dashur pra dashur ato katër bajraqet e famshme që përfshinte rrethi i Tropojës, pra Gash, Ptyç, Krasniqe, dashur pa dashur u kujtoi një diferencim. Në qoftë se deri në vitet 90 kishte patur një hierarki tjetër, mbas vitet 92 mbrapa kur erdhi Berisha dhe PD-ja në pushtet, u krijoi një hierarki tjetër. Po. Dhe në këto kushte situata ndryshoi. Ajo që i agravoi pastaj ishte ngjarjet e 97-s. Po. Për cilën flet dhe Zulfia në intervistën e saj. I kam transmetuar ato në emisionin Xhungël, kam dosja Tropoja dhe Në 97-ën, fillimisht, kur fillon trazirat në jug të vëndit, në Tropoj, me sa kujtoj, kanë shkuar një nga komandantët e kompanisë operative, që e në të kod, Gardës Republikës, e që në Sokol Mullosmane, i cili ka shkuar, që njëkohësisht ishte dhe kishte të bënde me Hakle, dhe ka shkuar aty për të mbledhur vullnetarën, në të kod, rezervist, të cilët do të vinin në Tiran dhe pasaj të qonin në një jug, sepse ushtria dezertoj, dhe në to kushte po kërkoj një zgjidhje tjetër. Dhe debati i Fatmirit me Sokol Mullosmanin dhe me organizatorët e kësaj gjë, ka qenë që ju në qoftë se doni të bëjmë luftë, hajde kthehemi ti bëjmë serbët, ne kemi pse shkojmë në jug të vendit. Dhe kjo mor si veprim Kashilliku. Por deri në 97-ën, deri në ngjarjet e 97-s, vëllezërit Hakla ishin në kërkim. Ishin në kërkim nga policia. Hamdiu ka qenë fillimisht i arrestuar, pastaj ishte liruar me për shkak të një ngjarje që ka ndodhur në Malin e Shkëlzenit, ku janë vrarë dy vëllezërit Hoxhe, nëse kujtoj, ka qenë një konflikt banal, ata janë konfliktuar me vllajën e vogël me shkëlqimin dhe pastaj përplasja ka kaluar nga konfrontim fizik me armë dhe në vrasja e tyre dyve ka bërë që të shpalleshin në kërkim. Pastaj diku nga viti 96, në mos gaboj, ka patur një tentativë forca speciale që t'i arrestonin. Vlezë Haklaj, në atë kohë në kërkim ishte Fatmiri, Hamdiu dhe Shkëlqimi. Është bërë rrethimi i kullës dhe gjatë natës ka pasur një veprim për të ndërhyrë në kullën e Haklajve dhe ka rezultuar që një polic i komisariatit Tropojës, i cili çuditërisht nuk ka qenë në rreshtat e parë, pra nuk ka qenë në rrethimin e ngushtë të kullës, ka qenë si them në prapavi, është goditur dhe është vrarë në rrethana që nuk janë sqaruar sot e kësaj dite. Dhe kjo ngjarje ka ndodhur duke thënë që në atë kohë tha që këta e vranë Haklet. Në fakt rezultonte që ata ishin në banesë, nuk kanë qenë në kull. Pra kjo është para 97-s, janë disa ngjarje rresht që kanë ndikuar. Në 97-ën kur u bë ndryshimi politik, kishin ndodhur trazira. Atëherë për shkak të kësaj ngarkese që kishin Haklet, Fatmiri është, se temë është zgjedhur nga përfaqësuesit në Tropojë të asaj kohë, të mbajtës si kryetari i Komitetit të Shpëtimit Publik dhe më vonë si shefi i Komisariatit të Tropojës në kushtet kur Komisariati kishte rënë dhe kur drejtuesit e PD-s të asaj kohë kishin shumë lidhje me Tropojën. Ngjarja që si them i futi spicat dhe që përfshin konflikti me Berishën, cila është? Është ngjarja që ka të bëj me fushatën elektorale të qeshorit të vitit 1997. Berisha dhe Zemajdari do të shkonin në Tropoj, presidenti Berisha ishte akoma në detyrë, sepse kishte marrë mandatin e dytë, dhe edhe pse ishte qeveria pajtimit kombëtar në pushtet në atë kohë, pra normalisht e administronte ajo, po ajo drejt e Zoguzi ka pas administruar, se aq ka qenë fuqia e qeverisë Fino. Po, ka pranuar dhe vetë Fino. E kujtojnë gjithë. Një ditë para, se të organizoj mitingu, ideja ishte që president Berisha do prezentonit kandidatët e Partisë Demokratike për deputet. Mëse kujtoj, kanë qenë dy. Njëri nga ta ka qenë Azmajdari, dhe deputetit tjetër, nuk mi vjen të anë i ndërmën, po edhe i ka qenë një emër
do të thënë i njohur në Tropoj. Ndërkohë nga përballa e Majdarit ka qenë një mjek shumë i njohur në Tropoj. Pa. Mjek shumë i mirë, sot nuk e di nëse vazhdon të jetë në detyrë apo ka dalë në pension, siç është mëshëm. Dhe çuditërisht ishte edhe kolegi Berishës, Berisha njihte shumë mirë, i emër shumë mjek me stadium ka shërbyer deri vonë te spital qendra e traumës, në spitali ushtarak. Din Selimi që një emër i papërfshirë në konflikte. Përveç faktit që po kandidonte për një forcë politike, s'kishte asnjë implikim në asnjë lloj ngjarje në Tropoj. Plus që vinte edhe nga fusha e mjekësisë. Pra ishte një njerëz që kushte shërbyer gjithë sa kishte patur mundësi. Dhe një ditë para se të shkonin në Tropoj, eskorta e presidentit Berisha në atë kohë, Fatmir Haklaj ishte nisur bashkë me djalin e xhoxhait Sokol Haklaj, i cili në atë kohë punonte në si ndihmës gjyqtare në pranë gjykatës shkallës parë Skreparit dhe me ishte brojnë e Majdarit. Po. Për të shkonin ditë para kishin njohje shoqërore me atë dhe nisën përpara dhe bien në prit në pranë urës Milotit. Aty ka gjetur vdekjen ishte brojnë e Majdarit, i cili në fakt po shkonte një ditë para mbas edhe për të përgatitur terrenin, po kjo vizit udhëtimi i tij me Fatmirin në fakt nuk la shihet mirë te krau tjetër. Gjithsesi prita, unë nuk mund të them që prita mund të ketë qenë e qëllimshme, por fakti që në prit u vra Sokol Haklaj dhe ishte para Azimit dhe Fatmiri shpëtoi. Një ditë para mitingut, po thua? Një ditë para mitingut dhe prandaj Fatmiri nuk ka qenë prezant në Bajram Curri ku ka ndodhur kur ka qenë mitingu. Të nesmen kur ka shkuar garda plus edhe grupi që shoqëronte presidenti Berisha në atë kohë, ka patur para se të shkonin në atë qytet është qelluar impianti stereofonik. Pra, ato parlantët që do të përdoreshin gjatë mitingut dhe Berisha fillimisht ka ngelur bllokuar në Fiers, është komunikuar me disa personave, me Sadion dhe me Halil Haklaj. Po. Dhe është kërkuar që ai të hyjë, domethënë që të realizohet mitingu dhe të mos ketë probleme se të gjithë i ruheshin domethënë ndonjë reagimi me armë dhe në atë kohë situata ishte tepër e agravuar. Sigurisht për Berishën kjo ishte një sfidë edhe personale për të. Sfidë jashtëzakonisht e madhe sepse është qyteti i tij. Përveç se ishte presidenti i Republikës, ishte njeriu më i rëndësishëm, është njeriu më i rëndësishëm duam apo s'duam ne i 30 viteve, pra mbas viteve 90, dhe për faktin tjetër që është në vendlinjen e tij dhe ai kishte shumë njerëz që ja mbështesin, ai kishte me vete, njerëz armatosur, kishte strukturën komandën operative të gardës, kishte gardën vet, kishte pra kjo krijoi një situatë shumë të tensionuar. Megjithatë, nëpërmjet një marrëveshje që u bë, u lejua që të zhvilloi mitingu. Problemi është gjatë mitingut, veçanërisht edhe për shkak të ngarkesës, mund të ketë patur asaj që ka ndodhur. Po. Sigurisht, njëri që kishte drejtuar me dorë të hekurt, ai që autokrat dhe pa pritmas si ndodhin këtë situatë, fut brenda edhe karakterin e malësorit, sepse po i ndodhen vetlindjen e vet. Kështu që këto janë shumë rrethana që kanë ndikuar që edhe ai për të një gjuhë shumë të ashpër ndaj kolegut vet, sepse kandidati në Partisë Socialiste ai kishte koleg. Por gjuha që ai ka përdorur aty ka qenë shumë e ashpër. Ai e ka akuzuar Fatosnanën atë kohë dhe liderin e Partisë Socialiste dhe kandidatin kundërshtar që votat për ta janë vota për Serbin. Dhe fjalimi i Berishës, që nuk e kanë publikuar, ose ti e mban mend në emisionin Xhungël, ai thotë se çdo vot për kandidatin e Partisë Socialiste është vot për Serbin, është vot për bandat, është vot për Slobodan Miloševićin. Ai thotë që kandidati kundërshtar u vjen ju me horra, me kriminal dhe këtu ka qenë në këtu ka filluar diku në periferi të mjetingut, i cep kanë qenë vendosur shkëlqim Haklaj dhe disa nga njerëz të tjerë të afërm të familjes dhe ai ka reaguar, gjatkohë si Berisha ka përdorur këto terma dhe ai ka sharë, por kinë parasysh që impianti ishte prishur telefonik, ka përdorur një megafon në dorë. Dhe ai ishte drejtuar ballur ball Berishën, në ato momente Berisha ka lënë ato batutat, nëse kujtoni, me trupin e ngushtë që shoqëronte. Po. Dhe u thotë se këtë dua gjalla vdekur me vete dhe po se mora këtë me vete, thotë u sikin nga Tropoja. I referohej shkëlqim Hakle. Shkëlqim Hakle dhe këtë gjë thotë disa herë. Pra, gjatkohë sa herë që ai e kundërshtonte dhe i kundërpërgjigjej shareve apo termave të Berishës, Berisha ndalonte sfoluri dhe i friste me emra bilis shoqëruesit e vet. Thoshte unë dua këtë sikin sot nga Tropoja pa marrë këtë me vete. Berisha besoi ka qenë i vetëdijshëm se kë kërkonte, edhe kush ishte personi që fundëshonte. Edhe personat që e shoqëronin aty e dinin shumë mirë me këtë që bënin dhe e dinin që shanset që ata ta merrnin ditë me vete, shkëqim Hakle, ishin zero sepse vetëm të bëj gjak derdhën Tropoja. Aty vetëm
për një breshëri kishte nevojë dhe pastaj 97 armët ishin sheshit, nuk di si shkonte ajo histori. Se për të dalë nga Tropoja në 97 nuk kishte shumë mundësi si sot. Në atë kohë ishte vetëm tragedi se nga qafë Mali nuk di çfarë të kishte dhe po ashtu nga qafë Luzhë për dalë në Krumën Has, pra Tropoja në atë kohë donte 7 orë, 8 orë rrugë me makinë, nuk është si sot që ne shkojmë për 3 orë, jemi në Valbon ose për 2 orë e pak jemi në Bajram Curri. Kështu që në këto kushte kjo situat në fakt është regjistruar, unë nuk e di në çfarë rrethanash. Po sigurisht që e ka bërë njëri afër. Po. Se s'ka pas mundësi kush tjetër t'ia bënte. Berisha në atë kohë kontrollonte të gjithë agjencitë e zbatimit ligje, pra edhe shërbim informative. Kjo është prej e famshme e doktorit, po thuaj që është regjistruar. Është regjistruar. Dhe... Është regjistruar. Unë nuk e di rrethana si ajo ka rënë në dorën e familjes Haklaj, por është fakt që mbas asaj ngjarje, po, mbas mitingut të më sa kujtoj 19 ose 20 qershorit, ka qenë të 97-s, ka qenë ngjarja në shtatorit që e përmend Zylvi Haklaj për plasja me në protestën e PD-s për shkak të plagosjes së Majdanit në parlamentin e Shqipërisë dhe konflikti i Fatmir Haklajt me Haki Hoxhën, që s'ka qenë një gjë normale. Marsi ka një shprehje që thotë që burri vritet nuk goditet. Po. Dhe këtë e kam dëgjuar dhe midis tyre që Fatmiri nuk është dashur ta qelloj në publik, sepse ka qelluar edhe pse ishte shefi i komisariatit aty, ka qelluar në publik. Po. Kështu që pastaj ka kaluar në një konflikt personal historia. Nuk ishte më një drejtues policie i vendosur nga e majta me disa protestuesës të djathës. Pastaj çështja kaloi në dhe ata që e kërkonin në ose që po e humnin terrenin Tropoj pikërisht këtë gjë donin që aty situata shkonte në një konflikt personal. Dhe konflikti personal do t'i çonte, do t'i nxirrte ngjarjet nga shinat, do t'i nxirrte nga kontrolli dhe aty pastaj historia do shkonte fiks ashtu siç shkoi. Por besoj që episodi tjetër që i vuri zjarrin në Tropojës është vrasja e 5 janarit të 98-s në qafën e Luzhës, ku mbeti i vrarë vllai i vogël i Fatmirit, Shkëlqim Haklaj dhe kunati i Fatmirit, pra vllai i bashkëshortes së tij, Artur Demiri, që ka qenë një vrasje shumë e rëndë. Makina kthehej nga Kruma, bilës nga qafë Prushi. Atë ditë Shkëlqim Haklaj ka shkuar për të marrë detyrë. Në fakt, në familje kanë kërkuar që të mos e merrte atë detyrë, por nuk mund ta fillonte punën edhe në Bajram Curri. Kështu që ai ka kërkuar që të ishte larg, për të mos ishte në hijen e Fatmirit dhe edhe ka zgjedhur të punojë në qafën e Prushit dhe në kthim. Në fakt prita ishte bërë që një ditë më përpara, por një ditë para ka dështuar. Ka dështuar sepse nuk ka ardhur, nuk ka udhëtuar në drejtim. Po. Shkëlqimi. Ndërkohë në ditën e dytë ata kanë rënë prit, ka qenë një zjarr të mërshëm, janë hapur, është filluar me breshëri nga disa armëzjarri, me styrë dhe mitrolozi let, por është fakt që njëri nga personat që ka qenë në makinë ka shpëtuar. Ka qenë një ish polici komisariatit të Tropojës. Dhe ai për shkak të amullisë që është krijuar, aty është një lugin ku futesh poshtë dhe pjesa poshtë është e pyllëzuar që të nxjerrë në krahun e në Vlad, nëse kujtoja të fshatin, dhe ai ka patur kohë që të humb gjurmët dhe tiki që ndej, dhe pikërisht dëshmia e këtij personi pastaj ka bërë që Fatmiri të identifikojë se kush shihej mbas saj pritë dhe kush ka marrë pjesë në këtë pritë. Është fakt që lajmi për atë pritë është dhënë në Tiranë shpejt, për të çuditur, në fakt kjo është një detaj që Fatmir Haklaj atëherë pretendonte që prandaj mendonte që kjo është e ka nga Tirana zona filla. Viktimat janë gjetur nga autobuzi linjës që vinte nga Kruma në drejtim të Bajram Currit, dhe janë autobuzi i ka gjetur viktimat mes rrugës dhe i ka çuar ata në drejtim të Bajram Currit, i ka çuar në spital. Aty Fatmir Haklaj pse ka në spital ku ka marrë vesh çfarë ka ndodhur, ka dalë pa i folur askujt. Vetëm mbaj mend nga dëshmitari kur lar shprehjen që ka bërë dorë kur ka parë të vllajin sepse ka patur shumë predha në trup. I ka lëshuar batutën bukur pas kanë qëndisë vla. Dhe nga ky moment nuk është parë më deri sa është paraqitur të nesmen pas dite vonë në Haklaj në varrimin e dy dhe të nesmen ishin u vran tre persona të tjerë para se të varrose i Shkëlqim Haklaj dhe kjo ishte një shenjë hakmarrje. U vran ishte në drejtori, mëse kujtoj dogana Avdyl Matoshi, Gjinkol Buçaj dhe Naim Dizdari, në një rrugë që zbret nga kishin lidhje me vrasjet e fshatit Lush, por sipas pretendimeve që kishte në atë kohë Fatmiri, ai dyshonte që ata kishin lidhje
kishin lidhje me ato që kanë ndodhur. Informacionet që ai mblodhi në atë kohë ishte që sipas ti Azimi mund të kishte lidhje në atë ngjarje. Kjo bëri që edhe qëndrimi që mbajti Azimi disa herë në parlament më mbrapa, sepse përmenda datën 5, pra që është vrarë shkëlqimi, në datën 6 u vranë tre të tjerët dhe në datën 9 do të ngjarje tjetër e rëndë pse. Në shkallët e komisariatit Brancurt në shesh pushimin midis katit parë dhe katit dytë, Fatmir Haklaj qëllon ndaj Shaqir Hoxhës me armën e shërbimit. Me armën e shërbimit, Shaqiri ishte polici i kufirit, apo? Në fakt ata ishin shkëmbyer edhe në rrugë, por Fatmir nuk i kishte qelluar në rrugë sepse nga ajo që tha më vonë ishte ai ishte me fëmijë dhe ai shoqëruar se nuk mund ta qelloj aty. Kur e ka parë në komisariat një shpjegim që ka dhënë atku ka qenë që kam kujtuar se ai do më qelloj përpara. Por në fakt deri vonë sa kujtoi un tani kam kohë s'kam hyrë në komisariatin e Bramsurit, por shenjat në mur të predave të pistoletës së Fatmirit kanë qenë deri vonë në murin e komisariatit të Bramsurit. Dhe kjo pastaj i vuri vulën asaj që po ndodhte, shefi i komisariatit qelloi mbi oficerin e kufirit, dhe oficeri i kufirit veti i vrar. Në këtë moment Fatmiri kaloi në e dorëzoi detyrën, ka qenë për disa muaj në ilegalitet, por nuk ka pasur asnjë rrezik se mund të arrestohet. Me që jemi drejt fundit se është një histori që padyshim është e vështirë ta tregojmë në 45 minuta, po sot besoj e ke lexuar, Zylfi Hakle flet edhe për vrasin e Azem Ajdarit dhe ku tregon se të pak nga rëfimi i saj vrasje ka ndodhur, nëse e ka regjia mundësi mund ta ndjekim sepse ndoshta është për publikun. Edhe më qartë dhe do doja ta mbyllim pikërisht me një koment nëse Fatmir Haklaj erdhi atë natë për të vrarë Azem Ajdarin apo për të vrarë dikë tjetër për cilin insinuon në pikërisht familja Haklaj. Po le ndjekim se si e rrëfen Zylfi Haklaj vrasin Azem Ajdarit dhe rolin e vllajt të saj Fatmir Haklaj. Zylfi Haklaj në pjesën e dytë të intervistës ekskluzive për shqiptare.com dhe Report Televizion tregon detaje të reja dhe të panjohura më parë për vrasin Azem Ajdarit. Po ashtu ajo jep versionin e saj për rolin e vëllezërve Haxhia në vrasjen e deputetit demokrat. Zylfia Haklaj tregon se si ka ndodhur vrasja Azem Ajdarit, sipas versionit që asaj ka treguar vet personazhi kryesor i ngjarjes, vëllai Fatmir Haklaj, që vrau më 12 shtator 1998 deputetin e Partisë Demokratike. Fillimisht ajo tregon për takimin që babai i saj Muharremi zhvilloi me Azem Ajdarin në Tiranë. Pas vrasjes së shkëlqimit të ne si familje ngushëllohemi me një telegram nga Azem Ajdari i cili pas disa muajsh e fton babain për një takim në Tiranë. Kështu që ata takohen në Tiranë në 2 shtator 1998. Azemi, duke ditur që ne jemi në dieni se çfarë ka ndodhur me shkëlqimin, kërkon të shfaqësoj veten e tij duke u betuar se ai personalisht nuk kishte dorë në vrasjen e shkëlqimit. Njëkohësisht, ai dorëzon babait edhe kasetën e mitingut të Berishës në Bajramsuri, ku shkëlqimi kërkohej nga Berisha i gjallë ose i vdekur. Këtu vrasja e shkëlqimit i faturohet Saliut, pikërisht nga bashkëpunëtori i tij, Azem Ajdari. Zylfia Haklaj për herë të parë riprodhon bisedën me të vëllain Fatmirin një ditë pasi ai u përfshi në vrasjen e Azem Ajdarit. Në datën 12 shtator 1998, Fatmiri kishte shkuar në Tiranë. Në atë kohë ishte lirë për gjithë që të udhëtonin në Tiranë, por për çudi, shumë diskutohet pse Fatmiri shkoi në Tiranë. A mund të shtrohet pyetja pse ata kanë shkuar në Tiranë ku Tirana është e gjithëve dhe obori i Partisë Demokratike, u përket edhe njerëzve që kuzojnë të mendojnë ndryshe? Fatmiri nuk i ka shkuar Azemit tek banesa e tij dhe as në zyrën e tij. Pse duhej të dilte deputeti së bashku me bodyguardët e tij në oborrin e Partisë Demokratike për të verifikuar kalimtarët ose njerëzit që ishin shfaqur në oborrin e PD-s? Pse nuk lind pyetja pse Azemi i provokoi kalimtarët ose njerëzit e shfaqur në oborrin e Partisë Demokratike duke shkuar drejt njerëzve me pistolet në dorë dhe i shoqëruar dhe me dy bodyguard, të cilët ishin det armatosur me armë automatike? Kur një njeri vjen drejt teje me pistolet në dorë dhe i shoqëruar dhe me njerëz të tjerë të armatosur, nuk e di se si mund të veprojë njeriu në rrethana të tilla, veçse të vetë mbrohet, sepse vetëmbrojtja vjen shpeshherë edhe instinktivisht si diçka e lindur. Po ashtu Zylfia Haklaj tregon të gjithë dinamikën e ngjarjes së 12 shtatorit 1998 treguar nga Fatmir Haklaj. Në qoftë se Azemi ose Saliu kishin në dorë vrasjen e shkëlqimit dhe tani ndiheshin të pasigurt me qëndrimin e Fatmirit në oborrin e Partisë Demokratike, pse nuk u lajmërua policia për të marrë masa shtetërore? Por del vetë deputeti i cili shqetëson kalimtarët dhe njëkohësisht i provokon ata. Fatmiri në pozicionin mes jetës dhe vdekjes ka qelluar dhe nuk i ka dhënë kohë askujt tjetër për të vepruar. Fatmiri na ka treguar se Jahoja dhe Naim Cangu kanë ndërhyrë duke u përpjekur ta ndalojnë Fatmirin. Por në këtë përpjekje, Naimi ka mbetur i vrarë dhe Jahoja ka thyer gishtin në kacafytje me Fatmirin.
Jahoja mund të tregojë dhe më mirë duke e treguar dhe gishtin i cili deri vonë ka qenë i shtrëmbër. Fatmiri ju ka thënë Naimit dhe Jahos se kur një njeri të sulmon, duhet i kundërpërgjigjesh. Për vrasjen e Azem Hajdarit janë dënuar edhe vëllezrit Izet dhe Ismet Haxhia. E pyesim Zylfia Haklajn se cili është roli i tyre në atë që u cilësua si vrasja e shekullit. Ne edhim se vëllezrit Haxhia janë dënuar për këtë krim, por për ne është e çuditshme se si mund të dënohen Ismet dhe Izet Haxhia për vrasje ose për bashkëpunim, kur ata nuk kanë patur asnjë lloj lidhje me ngjarjen në fjalë. Fatmiri ka treguar se si ka ndodhur ngjarja dhe ka treguar edhe për rezistencën e Jahos dhe të Naimit për të shmangur një gjakderdhje të mundshme. Se çfarë ndodhi pas vrasjes së Azem Hajdarit, Zylfia Haklaj thotë: Saliu me padurim në pritjet e kësaj dite nuk heziton të filloj djegjen dhe shkatrimin e Tiranës, ku synimet e ti ishin dhe do t'jen vetëm pushtet dhe param bi çdo çmim. Ky është Sali Berisha me bamat e ti dhe paftyrsin e ti, i cili futet edhe në punë të brëndshme familjare, ku çfarë nuk i nxirr goja e çfarë nuk i pjell truri. Në 4 gusht të 1999-ës, vritet Halil Haklaj dhe Feriz Kërnaja, me mina të telekomanduara, ku për herë të parë ishin përdorur kundër Fatmirit në 6 maj të vitit 1999, kur vritet Eduard Haklaj dhe unë mendoj se ato mina kishin ardhur nga Serbia, sepse tashmë dihej botrisht se nafta shqiptare furnizonte makinerinë serbe në kohën e luftës së Kosovës. Ja si e kujton Zylfia Haklaj vrasjen e të vëllait Fatmirit në vitin 1999. Fatmir Haklaj shkruan një artikull te gazeta Koha Jon nga fundi tetorit 1999, ku çdo gjë ja dedikon Berishës dhe klikës së tij. Berisha i përgjigjet shkrimit duke thënë se krimi nxjerr dhëmbët dhe se i plagosur arrin të na kërcënoj, të marrim masa sa nuk është vonë. Vetëm pak ditë më vonë, në 4 nëntor 1999 vritet Fatmir Haklaj dhe bashkë me të edhe Sami Kërnaja dhe plagoset Jahum Ul Osmani. Masakrat e tij ndaj familjes tonë nuk kanë fund. Ku në nëntorin e vitit 2000, Partia Demokratike organizonte protestat armatosura në drejtim të komisariatit të Tropojës, ku synohet thyrje e komisariatit dhe lirimi të burgosurve të gjithë kategorive. Gjatë këtij sulmi mbeti vrarë një protestues, por Saliu nuk nguron si gjithmonë të akuzoj Haklajt. Por vrasjet në familjen Haklaj nuk do të merrnin fund me atë të Fatmirit. Dhe kështu në datën 3 dhjetor, pak ditë pas kësaj ngjarje, vritet vllai ynë, Ylli Haklaj, në oborrin e shtëpisë së tij. Unë mendoj se Saliu ka bërë dhe bën kështu, jo vetëm ndaj nesh, por ndaj të gjithë kundërshtarëve të tij, politik dhe privat. Në fund të pjesës së dytë të intervistës, Zylfia Haklaj deklaron se mbetet me shpresë se drejtësia shqiptare do të luajë rolin e saj, duke vënë bankën atë akuzuarve Sali Berishën për të dhënë llogari për të gjitha çfarë ai ka bërë në Shqipëri. Tani se jemi në limite. Një pyetje të lutem se besoj do kemi mundësi ta trajtojmë sërish si temë. Fatmir Haklaj, atë mbrëmje të 12 shtatorit erdhi për Azem Hajdarin apo për dikë tjetër? Në fakt nga mënyra se si ka ndodhur ngjarja, ajo nuk është një pritje e mirëfill. Pra nuk është një pritje ku dikush vjen i pozicionuar me qëllim qartë për të ekzekutuar dikë. Po. Unë e kam sqaruar edhe gjatë të emisionit Xhungël, në datën 2 shtator takimin që bëri Jazemi në zyrat dhe për mua ky ka qenë gabimi, tjetër Jazemi, që bëri takim e morëm Haklaj në zyrat e PD-s, kjo krijoi panik. Sepse ishte një ngjarje pasakont, aq më tepër që Jazemi kishte sulmuar publikisht nga selia e parlamentit Haklaj, dhe ishte i vetmi që kishte gulzuar ti përmend ata më. Dhe aty lan një afat 10 ditësh që no, për mua Remi do fliste edhe do të kthente përgjigje. Dhe si ma shpjegimit që bën Zylfia, aty është marrë dhe ajo kaseta që thashun e mitingut të qeshorit të 97-ës. Megjithatë, sepse nuk kemi as kohë që ta shtjellojmë gjatë dhe unë nuk e kam shtjelluar aty, kam bërë me qindra artikuj, kam bërë emisione pafund dhe aty është një histori aq e madhe sa do ta përshkruaj vetëm me luftën e mafias në Itali në vitet 80. Pra sepse ka aq shumë viktima, aq shumë të vrarë. Po sinqerisht mendoj që aty janë vrarë 12,000 tropojës nga gjitha palët, pa preshti. Janë vrarë njerëz që kanë qenë bashkë me njëri tjetrin, kanë qenë miq, kanë qenë shok. Aty kanë parë që të njëjtët njerëz ishin në ngushëllim vetë një familje, vetë familja tjetër, edhe pse në fakt një mendje djallëzore kishte futur sherr, i futi zjarrin tropojës të vritësh me njëri tjetrin. Por mua shqetësimi i madh në këtë histori është fakti që hetimi ka nevojë një hetim serioz, nuk kam sjellë fakte për çështjen e Hajdari, ajo që quhet si vrasja e shekullit. Në mënyrë absolute nuk ka patur nevojë për 80 veta për të bërë vrasje. Fatmiri nuk ishte tipi që mbithej shumë njerëz, s'kishte nevojë fare ajo. Se s'mund të bësh një vrasje tim ai shumë njerëz edhe të mos merret vesh. Është çmënduri do. Ka nevojë ai proces të gjykohet një herë mirë, si për të qetësuar të djathën,
e cila mendon që është një vrasje politike, ashtu për qetësuar dhe palën tjetër. Vëllezërit Haxhia kanë një të drejtë në atë histori, sepse të paktën Ismet Haxhia me Sadiun nuk ka qenë i ka qenë me Fatmirin, pra ka zbritur nga tropoja me Fatmirin, ka zbritur me Fatmirin, por nuk ka qenë involvuar në këtë histori, nuk ka patur pse të ishte. Dhe mesa e kam njohur Fatmir Haklajin, po të ishte Fatmiri aty nuk kishte nevojë për të gjërat okay. Vetë. Dhe fundi që dua të theksoj Denis, është apeli që bëj, e kam bërë vazhdimisht, në tropoj ka një numër jashtëzakonisht të madh vrasjesh, ekzekutimesh, interferimesh politike, përfitime. Berisha ka patur në dorë në atë kohë, edhe sikur të ketë qenë i papërfshirë, ka patur mundësinë që të ul gjakrat, nuk e ka ushtruar atë autoritet. Më vonë nuk ka patur kur hetime serioze, ka patur vetëm mbulime të ngjarje dhe vrasje të një pasnjëshme të dëshmitarëve deri vonë, derisa kulla Haklajve u sulmua me armë kundër tanke, u doq, u vu eksploziv, ata u janë thyer varret, domthonë Haklaj ka ikur gjithë ajo lagje ti zbanon me njëri. Pra, është një serial aq i madh krime sa unë sinqerisht do doja që të kishte drejtësi. Deri tani në tropoj janë dënuar Hamdi Haklaj me burgim përjetshëm për një vrasje në vitin 2004 dhe Zulfia për vrasjen në vitin 2002, që është dënuar me 25 vjet. Në krau tjetër s'është dënuar askush. Faleminderit Artan Hoxhës për gjitha këto sqarime dhe në një farë mënyre rreth personazhit Zulfie Haklaj. Ne në fakt kemi ardhur në fund të emisionit 45 minuta ku kemi folur pikërisht për rrëfimin e Zulfie Haklajt.